Ka të paktën 10 vjet që është futur si orë mësimi incidenti i kanalit të Korfuzit, unë të paktën në 3-4 universitete të Tiranës, private dhe shtetërore, e kam dhënë, jam thirrur dhe e kam trajtuar çështjen e incidentit. Do të thotë sot po jep një leksion. Po, të, unë... E kuptova, jo, me këtë, me këtë pasqyrim kështu. Tani, ë me kush e dha lajmin e parë? Lajm, po, shiko, lajmi funksionon nëpërmjet Publik, publik them unë. Gazetat, se atëherë gazetat Perëndimi e ka dhënë i pari. Po jo Perëndim, po kush? E di këtë? Britanikët. Po e di cila gazetë se. Shiko, jo, nuk e di. Kjo do këtë duhet të bëj studim. Këtë nuk e di se cila gazetë, sepse është shumë e rëndësishme kjo. Sepse nga pikëpamja e mënyrës se si e trajtoj unë incidentin, nuk është objektiv kush e ka dhënë i pari. Jo, themi pari sepse interesi publik pasaj dhe kjo mediatik ka ka vlerë. Tani, çfarë ndodhi direkt, reagimi i parë, si ishte? Ë reagimi i parë ishte i jashtëzakonshëm në lidhje me incidentin. Që do thotë? Qeveria britanike akuzonte qeverinë shqiptare. Ore, bënë një veprim me armë ata? Jo, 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 nuk bënë asnjë, jo. Asnjë veprim? Jo. Pse? Sepse ata ishin përgatitur të goditeshin nga toka, kurse këtu... Këtë s'e kishin ata, s'e dinin. Ja, ja këtu përsëri? Jo, kjo është tjetër gjë. Të lutem ktheu dhe një herë atje ku ishim. Pra, ata ishin përgatitur të goditeshin nga toka, këtu ata nuk e dinin nga ishin goditur. E para dhe e dyta. Pse? Sepse e gjithë kjo zonë ishte e minuar, pavarësisht se kjo ishte e kontrolluar. Ti nuk mund të veproje pa e ditur me 100% garanci që minat i kishte vendosur Shqipëria. Domethënë, edhe një për gjithë ata që po na ndjekin, këta ishin të bindur që ajo pjesë aty ishte e pastër. E pastër. Dhe befas ranë në minë. Ranë në minë. Por, që do të thotë që ishin vendosur ato ditë. Teorikisht po, por prandaj u bë operacioni i datës 12 dhe 13. Këtë që thashë unë në fillim. Pikërisht pse, sepse çfarë u zbulua? Çfarë u zbulua? U zbulua që minat ishin vendosur së fundmi, sepse një minë Kush e zbuloi këtë? Ata që nxorën britanikët. Domethënë çminimin kush e bëri në datën 12? Britanikët. Si sot 79 vjet më parë. Britanikët. Se unë prandaj po e bëj sot emisionin. Britanikët po? nxorën minat po? dhe thanë, po? minat nuk kanë më shumë se një deri në dy muaj nën ujë. E, kaq, një muaj, dy muaj. Sepse dallohet, sepse dallohet mina nuk ka myshk. A, për këtë arsye. Për këtë arsye, është e dallohet në momentin që nxjerr minën, ti e dallon që është vendosur së fundi dhe minat ishin vendosur së fundi. Kjo u quajt skandal? Kjo u quajt skandal, domethënë filluan këto veprime diplomatike, notat verbale.